Yes, this is a wonderful proof of the contradicting ideas which are in Belgrade's. Po, është një dëshmi e mrekullueshme e ideve kontradiktore që ka politika e Beogradit. Nuk mund t'i kesh të dyja. Duhet të pranosh në një mënyrë apo tjetër që Kosova është një vend i pavarur. Përsa ko ata nuk janë të gatshëm ta bëjnë këtë, e gjithë ideja anëtarësimit në Bashkimin Evropian nuk do të çojë në sukses. Kjo është për të qenë krejt të qartë. Sa më shpejt, aq më mirë, kur qeveria dhe njerëzit në Serbi të kuptojnë se pavarësia e Kosovës është fakt në të cilin e gjithë Evropa do të jetojë në të ardhmen. As sooner the better when the government and people in Serbia understand that the independence of Kosovo is a fact with which all over Europe will be living for the future.